Në agim të ditës së Kurban Bajramit, më ndritshmja është shtëpia e Zotit. Nga xhamia Haxhi Ibrahim Devolli në Peje dhe po jehon thirrja për namaz të sabahut, të cilës po i përgjigjen besimtarë të gjitha moshave. Pas sejdeve e lutjeve, programi nis me recitim të Kur'anit nga Egzon Ibrahimi. I njëjti bashk me grupin e ti vazhdon me ilahi. Në festa si këto duhen edhe këshilla të zgjedhura në ligjërat. Respektojni farefisnin. Besnikrisht përmbushni detyrat dhe obligimet të cilat ekzistojnë ndërmjet burrit dhe gruas, si dhe ndërmjet prindërve dhe fëmijëve. Ceremonia kulmon me faljen e namazit të Bajramit brenda e në obor të xhamis. Bajrami i vogël ka në qendër thërjen e kurbanit, domethënia e së cilës përmendet më pastaj në hutbe. Na zgjon ndjenjen e solidaritetit, ndjenjen e ndjeshmërisë për njëri tjetrin. Por kryeimami Pejanën e Zgoga përmend edhe zhvillimet aktuale në veri, për çka ka thirrje për të gjithë qytetarët. Grushti më i fuqishëm për ballat në të cilët na cenojnë sigurinë dhe ardhmërinë e fëmijëve tonë është uniteti. Të gjithë luten edhe për humbjen tragjike të dy jetëve në vërshimet e fundit në këtë qytet. Viktimat e fundit nga vërshimet që i patëm në fundjavë, o fuqi i plot, pranoj në mesin e shahidave dhe dëshmorve. Kur në xhami kryejnë ritet, besimtarët e din planin kur të dalin nga këto. Spari bëjmë bajram me antarët familjes, pastor vizitojmë edhe afërmit tonë. Do ta vizitoj edhe fukaran, edhe zinxhinin që e ka dhënë Zoti edhe Muhamedi alayhiselam kështu ka thonë. E gjithë atmosfera nga ceremonia speciale e Kurban Bajramit në xhamin Haxhi Ibrahim Devolli në Pej u transmetua direkt në Klan Kosova. Në këto qastet,